Edhe sot në hyrje të kuvendit, u vërtetua edhe një herë që kemi të bëjmë me një majorancë e cila sillet si bandite. Një majorancë horrash dhe dallgaukësh, një majorancë mafioze. Pse u ofenduat? Hapni Washington Examiner. Të spa, ju lutëm, mosu konfliktoni me kolegët. Shteti i parë, mbani fjalën tuaj, kërkuat fjalën për presidentin. Ju lutëm. Jeni narkoshteti i parë në Evropë. Ju lutëm. Ku kryeministri ble zyrtarët e huaj dhe i përdor për agendën e tij politike. Pse çuditeni ju? Revoltoheni atje, bëjeni protestë. Washington Examiner, Washington Postit, New York Timesit, Standardit, Bildit dhe një mori gazetash nga më të mëdha në Evropë. Zoti Spau, mund të dinte për kësa procedurale? Ju lutem, Zoti Spau. Shikoni nga sytë, lexoni në një. Zoti Spau, unë ju respektova, ju kërkuat fjalën për procedurë, mund të dinte kërkesa procedurale? Dhe jeni sjell në kundërshtim me rregulloren e kuvendit, duke përjashtuar, nuk ka parlament në botë që përjashton 19 deputet. Vetëm ju e keni bërë. Do të hynin librin Guinness. Me pa fytyrësi, me pa turpsi. Vetëm e vetëm se opozita kërkon të flasë edhe të denoncoj këtë regjim që po shkatron vendin. Zonja drejtuese e seancës, ka një muaj që ka shpërthyer një skandal. Koleg, dhe opozita... Koleg, ju lutem të mbani qetësi, siguroni fjallën e kolegu Spau. Koleg, ju lutem jo komunikimet nga vendi. Zoti Spau, vijoni kërkesa. Ka një muaj që ka filluar, ka shpërthyer një skandal ndërkombëtar, ku përfshihet kryeministri ynë dhe drejtori kundër zbulimit të FBI-s. Ne si opozit, bazuar në misionin ton për të kontrolluar qeverin, kemi kërkuar një seancë pyetjesh me kryeministrin dhe i kemi drejtuar ati 13 pyetje. Sipas rregullores kuvendit, brenda javës duhet mbaj seanca. Pse nuk po e mbani seancën? Pse ka frikë kryeministri? Pse nuk vjen ti përgjigjet pyetjeve? Apo është paralajmëruar që mos flas, sepse çdo gjë që ai thot do t'i përdoret në gjyqin, në gjyqet, se nuk është një, po janë dy që po zhvillohen Shtetet e Bashkuara. Po kështu kemi kërkuar mocion me debat pa kohë dhe çuditërisht për një çështje kaq të rëndësishme ju nuk e vini ujin zjarr dhe nuk pranoni të debatoni. Dëshirojmë t'ju themi që për këto dy kërkesa nuk do të ketë asnjë tolerim nga ne. Asnjë çështje tjetër nuk ka pa për të diskutuar në këtë kuvend pa u diskutuar një herë seanca e pyetjeve dhe mocioni me debat pa kohë. Dhe po ju paralajmëroj, asnjë taktik juaja për të përjashtuar deputetët dhe të zhvilloni seancë pa prezencën tonë për të zhvilluar mocionin pa prezencën e deputetëve të opozitës nuk ka për t'ju ecur. Doni ta konfliktoni situatën, ta çoni në përplasje. Është zgjidhja juaj. Ne po ju kërkojmë të respektoni rregulloren. Deri tani e keni shkelur me këmbë me duar. Dhe ne do të cilemi në përputhje me sjelljen tuaj. Okej, okay, faleminderit Zoti Spau. Më lejoni të sjell në vëmendjen e të gjithë kolegëve deputet që sipas kërkesave që janë adresuar Kuvendit të Shqipërisë, kryetares të Kuvendit të Shqipërisë, ato që ju përmendët në fjalën tuaj, pyetje, interpelancë urgjente dhe mocion për zhvillimin e një debati, të gjitha këto janë trajtuar në konferencën e kryetarëve, e cila është mbledhur rregullisht konform rregullores dhe me vendimin e datës 7 shkurt 2023, vendimin numër 3, vendimi i cili është i publikuar në faqen e kuvendit, konferenca e kryetarëve ka vendosur 1. Bashkimin e interpelancave, pyetjeve dhe mocionit me debat të shqyrtohen një herësh bazuar në nenin 89 të rregullores. Dhe neni 89 paragrafi 2 i rregullores i jep të drejtë kryetarit të kuvendit që pas këshillimit me konferencën e kryetarëve të vendosë që pyetjet, interpelancat ose mocionet që lidhen me çështje të njëjta ose të ngjashme dhe në rastin konkret si pyetje, si mocioni dhe kërkesa për interpelancë urgjente kanë qenë të lidhur me të njëjtën çështje, grupohen së bashku dhe shqyrtohen një herësh.